këto mendimin tem që kam për persona tjerë. Në asnjë moment unë nuk e kam mbrojt Sara, e ka ofendu, ka prek. Okej, dënë me fol, fol vetë. Jo, kaq tash, Jo po se kuptoj ku e ka më fjalën. fol për mi edhe nuk ngjan, fol vetë, pra. mos Qa me të bë? Tash mjafton të kuptosh ku e ka fjalën. Jo, thjesht si nuk t'jam përzi ty kurr në raport me askënd këtu mrena, as nuk kam me t'u përzi kurr, as nuk kam me t'vo faj pse ti nuk më mbrojti, pse ti nuk the, pse ti anej, pse ti knej, kurr. Ma ke thënë. Ha? Jo, të kam thënë një gjë tjetër, të kam thënë pse më ke gënjy që po shkoj atje se po më rrok dielli, veç sa me Jo, bo debat me tatën e edhe prap këtu, jo se po du Jo, më ul ke tash, thënë, lutem reagoi atë. Rogerti më shumë se ty. Po pra, Qysh ke një po, pra? fakt, nuk thash pse s'reagove, Qysh po, pra? thash reagoj ma shumë ai se ti, vërtet, është fakt. Mateo, mos ja nis me Po, këtë pra, jo, pra, ti pra mos ja nis. Të lutna mos ja nis Po me pra, këtë muhabet. se është deluzionale kjo që po thot. Jo, mos ja Po, nis pra, me po. këtë muhabet, kaq. Krahason mu? S'jam të të krahasu, jam të thonë në atë moment që pash unë me Fare. sytë mi, kaq. Fare. Jo fare, unë e Po, tham po, mendimin tem gjithmonë, do e them gjithmonë. Në qoftë se ty nuk të pëlqen, është problemi jot. Bravo. Unë do e them mendimin tem gjithmonë, gjithmonë. Bravo. Qysh e kam thënë gjithmonë. Bravo.